Bosnjë-Hercegovina ka përkujtuar sot 20 vjetorin e masakrës së Srebrenicës, e cila I mori jetën më shumë se 8000 burrave dhe djemve. Gjatë ceremonisë përkujtuese mori pjesë edhe kryeministri serb Aleksandar Vučić, I cili deklaroi se ardhmja mund të ndërtohet vetëm mbi të vërtetën. E vërteta nuk mund të mohohet, ne kemi nevojë për marrëdhënie më të mira në të ardhmen, ka shtuar Vučić gjatë ceremonisë. Megjithatë, ai është fëshkëllyer dhe goditur me gur nga njerëzit e pranishëm. Ai është goditur pas ceremonisë zyrtare të përkujtimores, teksa përfaqësohet Suesit e delegacionit serb po vinin zambak mbi varret e viktimave. Në ceremoni ishin të pranishëm rreth 50.000 njerëz, si dhe personalitete të ndryshme botërore, midis të cilëve shefja e politikës së jashtme në Bashkimin Evropian, Federica Mogherini, ish presidenti amerikan Bill Clinton, kryeministri turk Ahmet Davutoglu. Në korrik të vitit 1995, thuajse në përfundim të luftës ndëretnike të Bosnjës, mira burra dhe djem musliman u kapën dhe u ekzekutuan nga forcat serbo-bosnjake. Kjo ngjarje cilësohet si masakra më e rëndë Europë që nga koha luftës së dytë botërore. Politikanët serb dhe serbo-bosnjake kanë mohuar prej kohë shkallën e konfliktit në Srebrenicë, edhe pse dy gjykata ndërkombëtare kanë cilësuar masakrën si genocid. Të javë Rusia vendosi veton në një projekt rezolutë të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, e cila bënte thirrje për të njohur vrasjen masive në Srebrenicë si genocid. Donse kanë kaluar dy dekada, Bosnjë-Hercegovina vjen të mbetet ende e ngrirë nga ndarjet etnike që ushqyen luftën e saj civile.